Shpat Kasapi është shkarkuar nga pozicioni këshilltarit të kulturës i zëvendës kryeministrit Artan Grupi, pasi ko më paru ndalua për posedim droge. Këtë e konfirmoi vetë Artan Grupi, cili tha se shkarkimi vjen pasi Kasapi ishte kapur me lënë narkotike. Kryeministri Zoran Zaev nga Tetova tha se zëvendësi i tij, Grupi, e ka njoftuar për shkarkimin e Kasapit, duke thënë se është e palejueshme që një këshilltar në nivelin e kabinetit më të lartë të përdor drogë. Nga Ministria e Brendshme, zyrtarisht nuk kanë dhënë sqarime lidhur me rastin e Shpat Kasapit. Me informira që denes kema frabot në sostë në këso prvi otë pot përzatel në vladata, me informira që direkt në mene, deka nedozvolivo e. Nedozvolivo e upotreba droga, sovetnik vo kabinet në najvisoko nivo. Nuk lejojmë që një gjë e tillë të ndodhë, prandaj që sot në mëngjes zëvendës kryeministri i parë Artan Grupi më informoi se ka kuptuar nga mediumet se këshilltari i tij Shpat Kasapi është kapur me lëndë narkotike, pas shka me njëherë janë marë procedurat e nevojshme për shkarkimin e tij. Nuk mund të lejojmë që këshilltari i zëvendës kryeministrit të kapet me drogë dhe lëndë narkotike, tha kryeministri Zoran Zaev.